Pa dash me komentu, veç më lerë me thonë që na nuk kemi kalkulim. Me bo kalkulime edhe me ra në këto kalkulime, na këshme ragu ndryshe. Prej momentit që e përmendi Zoti Kabashi, kur e më përmend zgjedhjet në televizion publik, që është hera e parë që Zoti Kurti ka thonë, nëse ata bohen bashk, me emocion, unë e avjap edhe votat e mija, punemen deputetve, ka fillu kjo atë qështje, por nuk ka qenë debati mërë, që më shtjerë shumë shpejt. Baloni shfry për 24 orë, se Zoti Kurti ka ndryshu mandej naracionin, ka thonë, doni me dëgju pyetjen e gazetarit për me kuptu përgjegjen time në këtë zgjedhje. Edhe tash mund të më dalë me thonë nesër, kom thonë vjesh dhe pranverë, edhe pse ka thonë pranverë dhe vjesh. Nuk kemi kalkulim, ne atëherë kemi të rejë këtë qëndrim, pra praktikisht për 2 muajve. Nëse jemi këtu, atëherë akti dorëheqjes është akti më i mirë. Sa i përket Cajna u bë përshkrimi, është fakt që ne kemi pagu çmim elektoral, shuplak elektorale tronë, për 2 herë qeverisje me marveshje. 2008-2009, LDK në ndodhëqen e Fatmir Sediut, edhe presidentat ku, edhe mandej 2015... Për ndaljën e LDK-së, 2015, po, edhe 2015-2017 në Isa Mustafa, në dy fazë, në të dy herët e kemi pagu të shqipimin, një jarë ma pak, e në dyjtë ma shumë, por të ke fundit, unë kam qenë negociator në amet LDK-së për koalicion me vetëvendosje, 2019. Kim bo një marveshje 4 plus, jo vetëm për një mandat, për te një mandatit. Nuk ka zhatë ma shumë se 50 ditë, se ka ra besimi shumë shpejt, përshka këtë veprime politike. LDK-ja ka bo veprim politik, që ne ka pagu po ashtë, politikisht. Ne gjithmonë e kemi pasë qartë në agendë politike edhe e kemi ledzu drejtë. Disa e qujnë kabim, disa e qujnë kalkulem politik, disa e qujnë marveshje politike të caktume. Ka pasë agendë politike përshka LDK-ja ka arsëtu hyrën atë. Por ne kemi morë që plak të ranë. Nuk e kemi ndërmend një përsërit gabimet, ose mi përsërit modelet e njëjta të formacioneve. Vetëvendosja dhe ka ndërtu këtë raport, është të vërtet ato që e thatë ju, që LDK-ja është bo paterice e PDK-s dhe e ka bo me emnat përveçëm, e ka për këtu, e ka shfridzu për konzon të branshë, shumë e vërtet. Nuk jem ka kalkulojmë këtë raport. Zero është këtë raport ju një. Ne e kemi ofru një qëndrejmë politikë, një formullë politike për me shku ma shpejt në zxedje. Ne kemi votu për president, kemi kalzu pse. Kemi votu gjitha ligjët që në ku vend, jo njo, gjitha ligjët përveç njo, në 3 vjetë, pa kushtë, pa kërkes, ne kemi të regjë vendimin, kemi thonë, gjdo ligjë me i pakt financiar, për interes shtetarve, me ratifikim, që kërkon ratifikim, për shkakt marveshëve ndërkombëtare, ne e votojmë. Zoti Kurti, kush në ka thirë me votu? As kush në ka thonë falim derit, për kundan zi ka thonë opozita, s'po votan. Tani, pëse s'kan kalu një numëri ligjëve, ku vend, tash, o problem shumica nuk shumica politike që udhëheqet prej vetë vendosjes nuk po bën kforum. Nuk ka të boj me rolin e opozitës. As LDK, as dikun e tjetë. Nuk dyshohet, është obligim i qeverisë. Ani nëse një fjali për Këshillin e Evropës, pse ka rëndësi të madhe Këshillin e Evropës, është organizata ma madhe dhe ma vjetër, cilën ne bëmi antarë, është një dini që është kush për bëje. Pa u bo antarë i Këshillin e Evropës, nuk më shme ecë. Në praktikisht, në do të me largu Këshillin e Evropës, mandej do të me vonu me 5 shtetet mos një, ose ma vonë, ose në ndërko, paralelisht. Përveç sa në 3 shtyllat që Këshillin e Evropës në Strasburg i ka, si 3 detyra kryesore që janë njef bëja asoqme, është interes jetik i Kosovës, është pushteti lokali rajonal, janë gjukata për drejtate njeriut.